Përshëndetje e të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 22 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Bokserja kosovare, Donjeta Sadiku është sportistja e parë nga Kosova e cila ka shënuar sukses si pjesë e lojrave olimpike Paris 2024. Ajo sonte u përball me Thamania Somnoek nga Tajlanda, të cilën e mposhti pas tre raundesh. Ndjekim pak pamje nga kjo përballje suksesshme e boksierës kosovare Donjeta Sadiku. Duke shkuar është duke marr pik Donjeta. Po qëndron në këmbë të dashur shikues. Vërtet me shumë emocione po e përsjellim këtë mes dhe ka përfunduar këtu. Të shohim se si do të jetë një përfundim. Shpresoj që do tjetë Sadiku të dashur shikues dhe i është revanshuar kundërshtarës së saj. E ka fituar këtë mes të parin dhe kjo do t'i jep shumë, shumë zemër dhe do t'a forcoj boksierën tonë. Shohim busjeshin e saj në fityr dhe na ka bërë krenar një rezultat 8 ngushtë 3-2 me poena fiton Donjeta, por sot... Në përkraje të sportistëve tanë që po marrin pjesë në lojrat olimpike Paris 2024, janë edhe krerët e shtetit, presidenti Avjosa Osmani e kryeministri Albin Kurti. Në një intervistë për Radio Televizionin e Kosovës nga Parisi, e cila u transmitua para fillimit të meqit të boksierës Donjeta Sadiku, e para e shtetit, Osmani tha se sportistët nga Kosova kanë arritur të bëjnë atë që s'ka arritur askush nga politika sa i përket promovimit të Kosovës në arenën ndërkombëtare. Ndjekim një pjesë të kësaj interviste të realizuar nga kolegu Arben Berisha. Jemi këtu që t'ju japim gjithë këtë motiv, gjithë këtë përkraje sportistëve tonë, sepse vërtet e meritojnë. Sportistët në fakt kanë hapur dyer për Kosovën që nuk ka arritur kur asnjëherë nga askush nga politika, dhe nëpërmjet kësaj kanë dhënë mesazhin më të mirë për rininë e Kosovës, për shtetin e Kosovës, për qëndrueshmërinë e shtetit tonë, dhe për këtë arsye meritojnë çdo lëvdat dhe çdo përkraje nga secili qytetar i Kosovës, dhe un kam nderin që jemi së bashku me përfaqësuesit të tjerë nga Kosova që t'ju japim edhe këtë përkraje të vazhdueshme, por i gjithë ky rezultat natyrisht është rezultat i punës së tyre, i sakrificës së tyre dhe i përkushtimit të trajnerëve të tyre, të cilët punojnë vazhdimisht me sportistët. Ndrojmë tani të entë informacioneve. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka njoftuar se 3.921 bashk qytetar nga komuniteti serb në të gjitha komunat Republikës së Kosovës kanë aplikuar për konvertim të patent shoferve nga ato të strukturave ilegale të Serbis në patent shofer të Republikës së Kosovës. Përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook, kreu i qeverisë ka thënë se deri në mbyllje të afatit kanë mbetur edhe 2 javë dhe se nuk është shënuar asnjë incident. I ftoj të gjithë ata që nuk kanë aplikuar ende për konvertim të patent shoferit që të shfrytëzojnë këtë mundësi e cila ofrohet në të gjitha komunat deri më datën 9 gusht, ka shkruar Kurti në Facebook. Partitë politike kanë nisur të konfirmojnë pjesëmarrjen në takimin e thirrur nga presidenti Osmani për të konsultuar lidhur me caktimin e datës së zgjedhjeve. Lëvizja vetëvendosje duke konfirmuar pjesëmarrjen thekson se është rëndësishme që për herë të parë në Kosovë një qeveri dhe legislatur po e mbyll një mandat të plot falë mbështetjes plebishitare të qytetarëve në zgjedhjet e kaluara, si dhe qeverisjes së mirë dhe legislativit të suksesshëm. Edhe Lidha Demokratike e Kosovës tashme ka konfirmuar pjesëmarrjen në këtë takim të thirrur për të mërkurën në orën 14. Por edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka lënë të kuptohet se do të marrë pjesë në takim. Zëdhënësi i kësaj partie ka theksuar se vendimi për këtë do të merret të hënën nga strukturat e partisë. Në takim, tek presidenti Osmani, do të shkojë edhe Partia Demokratike e Kosovës. Madje, Vlora Qtaku nga PDK në një konferencë për media ka thënë se në takim do të tregojnë edhe datën e tyre të preferuar për mbajtjen e zgjedhjeve. Partia Demokratike e Kosovës e ka pranuar pjesën e presidentës Osmani për një takim rreth përcaktimit të datës së zgjedhjeve. Sigurisht që ne do t'i përgjigjemi pjesës, se kemi obligim kushtetues dhe ligjor që të marrim pjesë në një takim të tillë. Ne do të marrim pjesë aty dhe qëndrimin për këtë çështje si dhe për datën e preferuar do ta kemi.
Partia Demokratike e Kosovës javën e ardhshme planifikon të dorëzojë në kuvend mocionin për shkarkimin e bordit të RTK-s. Zyrtarja e lartë e kësaj partie Vlora Qishtaku theksoi sot se mocioni për dhënien parapërgjegjësisë këtij bordi që nuk ka guxim të mbrojë RTK-n dhe standardet e gazetarisë është i domosdoshëm. Ajo po ashtu tha se përfshirja e zyrtarëve të AKI-s, ashtu siç po raportohet, duhet të hetohet nga prokuroria speciale sa më parë në mënyrë që të ndriçohet e vërteta. Javën e ardhshme, Partia Demokratike e Kosovës pritet ta iniciojë në kuvend shkarkimin e bordit të RTK-s. Kështu bërit e ditur përmes një konference për media sekretarja e përgjithshme e kësaj partie Vlora Qitaku. Kjo nis është e pandalshme, emergjente dhe në funksion të fjallës së lirë e të medjave. RTK është i publikut dhe nuk duhet të shëndrohet në instrument të pushtetit për të projektuar, organizuar dhe transmituar shpifje dhe të pavërteta kundër medjave. Qitaku theksoi se janë shqetësues edhe të patolerueshme përpjekje të vazhdueshme të pushtetit për të cenuar lirinë e medias dhe të fjallës së lirë. Në këto 4 vite nuk ju mjaftuan kërcnimet, fyerjet dhe shpifjet ndaj gazetarëve, vendimet për mbylljen e mediumeve apo dhe kapja dhe kontrolli i komisionit të pavarur të medjave. Por betejë e tyre për shtypjen e zërave të informimit të së vërtetës e morën një trajt shqetësuese, të rrezikshme dhe të pashambullt, duke përdorur televizionin publik. PDK po ashtu theksoj se përfshirja e zyrtarëve të AKI-s, ashtu si që po raportohet, duhet të hetohet nga prokuroria speciale sa me parë në mënyrë që të ndriçohet e vërteta. Kryetari i bordit radio televizionit të Kosovës, Besnik Boletini, rritheksoj sot se bordi e ka shprehur qëndrimin e qartë lidhur me shkrimin e publikuar. Por a i thekson se bordi nuk mund të ndërmarë asnjë veprim pa e kryer punën e vetë komisioni i cili është emruar nga ushtruesja e detyrës e drejtoreshës së përgjithshme të RTK-s. Në momentin që do të përfundoj ky komision punën dhe do dërzoj një raport, ne presim të na vi propozimi. Pa u kryer kjo procedur, bordi nuk mund të marë asnjë vendim lidhur me këtë rast. Këto janë procedurat përcaktuara me ligjin për RTK-n, statutin dhe rregulloren e brendshme, prandaj çdo veprim duhet të merret mbi këtë bazë ligjore dhe procedurale, thuhet në përgjigjen e boletinit. Ministri i Drejtësisë Albilena Haxhiu ka bërë të ditur se ka qenë pjesë e panelit të forumit të 16 për drejtësinë tranzicionale në vendet e ish Jugosllavisë, ku diskutua tema rezultatet e programeve të politikave dhe strategjive për drejtësinë tranzicionale në kontekstin e integrimit evropian. Ajo ka theksuar se ky diskutim vjen në një moment të rëndësishëm, pak ja, pasi Kosova ka miratuar strategjinë e saj të parë për drejtësi tranzicionale për periudhën 2024-2034. Po ashtu ajo thekson se ka përmendur edhe veprimet që janë ndërmarrë në adresimin e krimeve të luftës me theks themelimin me ligj të institutit dhe ngritjen e kapaciteteve njerëzore në polici dhe prokurorisë si dhe adresimin e gjykimit në mungesë për kriminalet e luftës, duke pasur parasysh që Serbia nuk i dorëzon kriminalet e luftës dhe është bërë strehë për ta. Po ishin informacionet e përgatitura për këtë edicion të ndëruar shikues, me të reja të tjera do të takohemi në orën 23. Qëndroni me RTK-n.